Identiteti është gjaja ma e shenjtë për njeriun, sepse ai jep atij vlerë, përcakton jetën e cilësinë e saj. Ato që jetojnë e mbrojnë identitetin janë njerëz që i kujton historia, ndërsa puthadorësit janë faqja e errët e saj. Popujt në dritën e historisë ndahen mes atyne që qëndrojnë e atyne që harrohen. Ato që qëndrojnë, pa diskutim, qëndrojnë në sajë të luftës për identitet. Pa diskutim, shqiptarët e Kosovës, nëse do të duhej të bahej një renditje, qëndrojnë në vendet e nderit të kësaj lufte. Aq ma tepër, Kisha Katolike që në këto troje luftoi e qëndroi dy herë për identitet. Shqiptarët atje u masakrun vazhdimisht për shqiptarinë e për ndjenjën e tyre atdhetare. Katolikët atje gjatë gjithë shekujve u martirizun. U martirizun për besimin e tyre të patundun edhe për lidhjen e tyre me Papën, çka formësoi edhe identitetin e një kishe lokale, jo të madhe ndoshta numra, por të fortë e cilësore në fe. Ne jemi privilegjum që sonte në këtë podcast kam kënaqësinë të kem bariun e asaj dioqeze dhe bariun e kishës lokale në Kosovë. Shkëlqesinë e tij, Imzot Dodë Gjergji. Imzot Doda, sinqerisht e nga zemra të falenderoj për praninë tënde. Mirëmbrama, faleminderit për ftesën. Është një kënaqësi shumë e veçantë që të flasim pak përmi shqiptarinë. Monsignor Doda është kosovar apo shqiptar? Mbaret nga cili këndvështrim e shohim çështjen në kontekstin kombëtar, unë jam shqiptar pa diskutim, edhe bile një shqiptar sipas mendimit tim, ndoshta jo nga mendimet e të gjithëve, një shqiptar i fortë, i denjë dhe me një angazhim dhe dashuri të madhe për gjitha vlerat e kombit tonë. Pa diskutim, ashtu siç ju ka hije edhe paraardhësve tu në atë pozicion, edhe juve nuk e keni vunë diskutim asnjëherë, çështjen Po prit pak se duhet të themi që unë jam edhe kosovar, sepse jam prej Kosove. E pra, e, por ky nocioni e jonë është në kontekstin e historisë së vonshme. Ne jemi Dardan, ne jemi Ilir, ne jemi Arbër të gjithë. Pra, por duke qenë që jemi një popull i lashtësisë, në periudha të ndryshme kohe, edhe në rrethana të ndryshme historike, kemi pësu ndryshime në dimensione të shumta, por kemi qëndruar të pathyeshëm në atë që jemi. Pa diskutim. Ju Monsinjor i përkisni asaj breznie që e, praktikisht jeni në dy të shtrim në dy epoka. Si student, si student i ri keni studiu në ish Jugosllavi, në seminaret atje ku jeni edhe shugru meshtar, por gjithmonë e keni majtë njëjtin sy ka Shqipëria. E, duke studiu ato analet historike dhe të shugurimit tuaj edhe një si vllaut tuaj që në Shqipëni kujtohet me një simpati shumë të madhe, i ndjeri Imzot Lucian Agustini, ditën e shugurimit tuaj, edhe pse ishte viti 89, kur sistemi ala nuk ishte ra, ipeshkvi i atëhershëm, Imzot Nik Prela, ju tha një shprehje. Do kisha dëshirë ta rikujtojmë pikërisht si mishrim e kësaj lidhje të pandashme mes shqiptarëve të dy anëve të kufirit, atë porosi, atë predikim të Imzot Nik Prelës. Po shife, para se të shkojmë atje, do të i tham dy, tri gjëra të cilat janë të rëndësishme, që unë pata fatin të rritem në hijen e ipeshkvit Nik Prela, që ishte me prejardhje prej Shkodre, edhe pse ishte lindur e rritur në Kotor. Dhe ai më ka mësue, mu dhe Imzot Lucianin, po dhe gjithë kishën në Kosovë, që duhet ta duami jo të afërmin, duhet të duami edhe anmikun, kontekstin ungjillor, por që duhet ta duami kombin, që duhet ta duami vendin tonë, që duhet ta duami kishën tonë, e që duhet të sakrifikojmi për te. Prandaj edhe ai predikimi i tij i ditën e shugurimit tonë në Zym, ishte profetik, sepse ai tha, nuk jam tu i shugurue për këtu, Jam tu i sigurue për matanë maleve që nënkuptonte Shqipërinë. Dhe në vërtet, profecia e tij shumë shpejt u bë realitet, sepse pikërisht mas asaj meshe që ju thoni e, ishte para se të bie komunizmi, në vërtet komunizmi kishte ra, sepse pas meshe ne morëm lajmin se Nënë Tereza ka hyrë në Shqipëri. Ishte pikërisht ajo ditë, e 15 gushtit të vitit 1998. Aty edhe u përforcua, pastaj edhe ajo ndjenja jonë dhe dëshira jonë, po, ne duhet të mendojmë për Shqipërinë, jo vetëm për Kosovën. Kur është kenë dita e parë, monsinjor, që keni shkel në Shqipëri? Edhe do, do, do të kisha kërku nëse bashkëndan me ne e, paksa ato emocione që, ki, që ki përjetu. është diçka shumë interesante, sepse nga pikpamja ekonomike, sigurisht, gjithë ato që kanë jetu në Jugosllavi, kanë jetu shumë ma mirë se na. Edhe të, zemra e gjithë shqiptarëve të Kosovës në mënyrë të veçantë ka kanë gjithmonë me ardhë në Shqipëni, sepse këtu ju duke ma mirë. Por do të isha do të ishte shumë interesante me ditë për një personi që e ka jetu e, në jetën e vet edhe një përvojë personale këtë takimin me kontekstin shqiptar edhe me një Shqipëni të rranume prej sistemit komunist. Tani Herën e parë që erdha në Shqipëri, së bashku me Imzot Lucian Augustinin, sepse jeta ime është e, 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 e njëjta me atë të Monsinjor Lucian Augustinit, deri në vdekje të tij, ishte në fillim të marsit të vitit 1991, kur Nënë Tereza e hapte shpinë e parë në Tiranë, dhe ne erdhëm si gazetarë të shpisë botuese Drita dhe revistës Drita, edhe për të përcjellë në atë ngjarje edhe për të qenën këtu në Shqipëri. Emocionalisht kemi ardhën me një entuziazëm shumë të fortë, sepse ne shkonim në tokën e ndaluar. Ne arritëm të kemi të drejtën të hynim në shtetin amë të cilën e kemi dashtën për gjithmonë. Ne e, donim që të shihnim me sytë tanë, të preknim me duart tona atë ngjarje të madhe të ardhjes ose të rikthimit fesë me ardhjen e motrave të Nënës Terezë në Prishtinë, në Tiranë. Por sigurisht në anën tjetër nuk mund të themi që nuk na nuk u përballëm me zhgënjimin. Sepse ne imagjinonim që në Shqipëri ka barazi sociale, gjithë kanë njëjtat gjana, askush nuk vun për asgjë. Sepse kështu i kështu na mësonin, kështu ishte fryma. Por kur ne pam varfërinë, Edhe pse ishim përbetue që do ta puthnim tokën, mund të duhet ta pranoj nuk patëm zemër me e puthën. Aeroportin e Tiranës ishte pak zhgënjim. E dyta që neve në zhgënje ne ishim me entuziazmin duke hyrë në Shqipëri, sikur të ishte çka e madhe që po ndodh, kurse çdo njeri që takonim nëpër sheshin Skënderbej ose rrugëve të Tiranës, na thonin këtu është ferr. Këtu është ferr. Ne e shihnim, ne e shihnim me sytë një ngjarje të mrekullueshme që ishte duke ndodhur, kurse në anën tjetër e ndjenim njeriun e përvujt të shtypun, njeriun e shkunun prej çdo vlere edhe të varfnum në çdo pikëpamje, i cili e shifte vendin e vet ferr dhe mendonte që parajsa është jashtë Shqipënie. Por ne u përpiqnim t'i thonim se Shqipëria është parajsë, vetëm nuk shihet. Shumë interesante. E, pavarësisht kësaj atmosfere që gjetët në Shqipëni, së bashku me Monsinjor Lucianin, e, ju erdhët edhe në vitin 1994-95, nëse s'gaboj, u vendoset e, për të shërby përfundimisht Shqipëni. E, po, po, ndoshta është mirë t'i them edhe dy gjana ardhën në Shkodër, që ishte pjesa e dytë e vizitës tonë në vitin 1991, sepse me 8-9 mars këtu në Shkodër pritej që të vinte Nënë Tereza dhe e, hapej kisha e madhe. Ose katedrale dhe e kam përjetu atë emocion, atë ngjarje kur kanë vërshue gratë e Shkodrës me kangë e burrat e qytetit me kangën e Zojës që tingëllonte sikur me qenë një kor i organizum që ka ushtrue më shumë kohë. Ishte në memorien dhe në zemrën e tyre ajo kangë e cila jehonte në sallën e atëhershme të sportit dhe i shihja me sytë e mi se si hidhej ajo e, aparatura e alarmit që ishte mbi katedrale. Isha unë lart mbi kulmin e shejtno e katedrales kur u hodh poshtë dhe u vu kryqi. E kom inçizu dhe kom fotografu. E nëse e shihni nëpër rrjetet sociale këto momente, janë inçizime tona, po. të cilat mjerisht dikush i ka, i ka marrë Monsinjor Lucianit dhe s'ja ka kthy mo. E nuk e dimi kush. Por e rëndësishme është që falë jush kena ato pamje që sot gjithë e shohim që është rihapja e katedrales. Po, po, kemi edhe shumë fotografi. Të cilat janë inçizu po. pikërisht Prej një aparati që ju e sollët sepse kuptohet në Shqipëri në asi kohe. Jo, ne kishim një videokamera të madhe profesionale. Po pra, ishte ishte shumë e vështirë që po. ta që ta kishim. Dhe në 94-ën pas 95-ën ju vendosët përfundimisht. E do të kisha dëshirë monsinjor t'ju pyesja. Ju siç e thatë edhe këtu, por edhe e, faktet tashmë dihen. Shqipënia ishte një vend e, i lanun në mëshirë të fatit nga sistemi komunist. Për 45 vite sistemi komunist e shkatërroi këtë vend. U mundu të shkatërronte kishën, vrau e pushkatoi. E, çka ju shtyu që të lenit Kroacinë, ku ju ishit përgjegjës për shqiptarët e atjeshëm, si kapelan, dhe të zgjidhnit Shqipëninë në një vend ku praktikisht nuk kishte asgjë nga struktura kishtare? Dashuria për vendin amë, dashuria për kishën dhe bindja që Kisha në Shqipëri kishte nevojë për ne. Në këtë bindje ka punu Monsinjor Zefi shumë, sepse ai ishte dy vite më parë këtu në tek Salezianët, sikur meshtar Salezian, Imzot Zef Gashi. E dyta ishin kujtime të cilat ne i kemi bajtur nga vizita e parë në 91-shën dhe bisedat që bëmë me meshtarët që kishin dalën prej burgut. Të gjithë i kemi vizituar. i kemi intervistuar, të gjithë i kemi përqafuar, të gjithë i kemi marrë në grykë. Me, pothuajse nga të gjithët e kemi marrë nga një copë dhimbje me vete. E mbi të gjitha, ishte një bindje e përgjithshme dhe nga secili që meshtarit, meshtarët në Shqipëri kanë vujtën, janë përbuzën, kanë vdekën, por nuk e kanë tradhtu Krishtin. S'e kanë tradhtu atdheun, nuk e kanë tradhtu të vërtetën dhe kanë metën dëshmi, jo vetëm e, e jetës së tyre dhe kishës së kohës vet, por në proceset e mëvonshme, kur kisha i ka shpallën martir, janë përjetësue si dëshmi e përhershme e kishës dhe kombit tonë. Ju thatë monsinjor që keni taku pothuajse të gjithë meshtarët që ishin të mbijetum. Pa diskutim keni shumë kujtime nga secili. Por nëse do të veçonit një takim, një person, një imazh që mbani gjithmonë në mendjen tuaj gjatë këtyre viteve, cili do të ishte? Sigurisht kardinali Mikel Koliqi, një person i ngritun edhe me një dinjitet shumë të fortë, në një shpi të madhe të asaj kohe, me një pastërti absolute edhe me një qëndrim burrnor, që më bënte përshtypje se si një njeri i cili kishte vujtur aq shumë, kishte arritën të ruaj dinjitetin e vet. Pastaj edhe Kolec Gjergjin, e kemi gjetë në një mjerim, të papërshkrueshëm. Nuk mund ta përshkruaj me fjalë. Mm -hmm. ë një shtëpi e rrënume, sepse ai ishte kthyer te shtëpia e, e, e prindërve të vet. Pak përpara se të shkonim ne, në një shtëpi të rrënuar, pa asnjë gjë dhe dilja që i shërbente. Ajo dhimbje në vërtet më ka dhënë në trishtim, por me një njeri i cili nuk i bënte përshtypje gjithë ai realitet në të cilin jetonte. E kishte pësue, sigurisht pasoja, ndoshta edhe pak psikologjike, por e runte atë entuziazmin, entuziazmin e të qenunit meshtar. Pas disa viteve, ju monsinjor sigurisht do të kishte një jetë misionare mes Shkodrës, dioqezës së Sapës, Lezhës, ku shërbytë edhe për shumë vite si famullitare në Kallmet dhe në 2006 do të shuguroheshim me do të shuguroheshim falni ipeshkëv i dioqezës së Sapës, pasi kishi kenë për një një periudhë kohë edhe si administrator apostolik, që themi ne në gjuhën e kishës. Por e bukura e këtij shugurimi është sepse ndodhte në një katedrale të papërfundume, e cila do të ishte e para në botë, nëse s'gaboj, që do t'i dedikohej Shën Nënë Terezës, sot, atëherë e lumja Nënë Tereza. Një katedrale në Sapë për Nënë Terezën. Si ju erdhi kjo ide, apo si u poqën rrethanat ma saktë, se jam i bindur që s'a kanë diçka po, po, vetëm e jotja personale. Ma shumë ishin rrethanat se sa vullneti im personal, por Pasi unë u emnova ipeshkvi administrator apostolik u desh që të krijonim edhe vendin e selisë. Sapa kishte selinë e vjetër në Nënshat. Nënshat. Kurse e, qendra më urbane e dioqezës së Sapës ishte edhe qendra e gjeografike territoriale e dioqezës ishte Vau Dejës dhe në konsultim me Selinë e Shenjtë u vendos që në Vau Dejës të jetë selia ipeshkvnore, aty ku është selia ipeshkvnore, pastaj ne u deshte ta ndërtonim edhe katedralen, kështu që morëm të gjitha e, iniciativat dhe përdorëm të gjitha mjetet e lejushme, siç thonë sot në gjuhën politike, për të arritë qëllimin, edhe pse unë ika në Kosovë përpara se të shuguroja atë katedrale. Po megjithatë kisha më shuguroi mua ipeshkv përpara se të shkoja në Kosovë. e, shumë e bukur. E pikërisht këtu dëshiroj të ndalemi pak ma gjatë, monsinjor. E, të jesh ipeshkvi i Kosovës. Gjatë viteve të studimeve të mia, kam met sinqerisht i mahnitun prej relacioneve që meshtarët e atjeshëm edhe delegum të dërgum, sidomos nga periudha 1870 deri në vitin 1912, 1920, të kësaj bashkësie të vogël në numër të të krishtenëve, por jashtëzakonisht qëndrestare e të lavdishme në martirizimin e tyne. Them të lavdishme sepse pikërisht na e dimë që mrena kishës është martirizimi që jep lumninë një bashkësie. Për ju personalisht, çka do të thotë të jesh ipeshkvi i shqiptarëve katolik të Kosovës, jo vetëm, por në mënyrë të veçantë? Më shumë se një nder që ta ka dhanën kisha, një dhuratë që ta ka dhanën Zoti, dhe për mu personalisht ishte një gëzim sepse unë kthehesha në kishën time. Mm -hmm. Kthehesha pas shumë viteve, sepse unë dola nga Kosova e, si djalë i ri në vitin 1978 kur u nisa për seminar. U ktheva për pak çaste në Kosovë për shugurim meshtarak dhe pas shugurimit meshtarak, por megjithatë unë kalova përsëri në Zagreb për të shërbye shqiptarët atje, edhe pastaj në Shqipëri, kështu që unë pas shumë vitesh kthehesha nga një djalë që ishte nisën për shkollim në një ipeshkv që do të udhëhiqte kishën. Ishin kohë dhe të vështira, rrethana të cilat mbetën pastaj në historinë e madhe të Kosovës, sigurisht shpallja e pavarësisë, sepse posa në 2008-ën pastaj ne shpallëm pavarësinë, fillum ndërtimin e katedrales atje, selisë ipeshkvnore atje, dhe çfarë të them më shumë, unë vetëm falenderoj Zotin që pata atë dhuratë dhe falenderoj kishën që më dha atë besim. E, siç e thatë dhe ju latë një katedrale për të ndërtu një katedrale, siç ishte katedralja po prap e Shën Nënë Terezës në Prishtinë, sigurisht. E tash jemi të saktë, sepse unë në katedrale e kam ndërtu katedralen e të lumës Nënë Tereze, kurse në Prishtinë është katedralja e shenjtë Shën Nënë Terezës. E, kjo katedrale, monsinjor, në Prishtinë, e, në. Sigurisht ju jeni ipeshkvi i asaj kishe dhe ajo është, si thosh, selia juaj në të cilën ushtroni magjisterin tuaj, por çfarë domethënie ka për Prishtinën një katedrale në një kryeqytet si ajo? Ndoshta ma mirë të them se çfarë domethënie gjeta në zemrën e njerëzve kur shkova në Kosovë, se sa kuptimin që e ka, sepse kuptimin që e ka, ka shumë dimensional sot. Por kur unë shkova në Kosovë gjeta një projekt në tavolinë dhe një katedrale të ndërtum në zemrën e njerëzve dhe në vullnetin e tyre. Edhe të institucioneve tona atje. Ishte krijuar një vullnet i përbashkët për të arritur një qëllim. Nuk e di pse Zoti më zgjodhi mua, por unë i përvola krahët dhe fillova punës. Kështu që arritëm ta kemi, sot jemi të lumtur që në Prishtinë është një katedrale edhe ajo është paramendue nga Imzot Mark Sopi paraardhësi im, edhe meshtarët e tjerë, po mbi gjitha presidentit Rugova, që të lidhet edhe një herë zinxhiri ose hallka e zinxhirit ku është këputën, mënyrë që trashëgimia e krishterë dhe shpirtnore e popullit tonë shumë shekullore të mund të rimerr dimensionin e ri dhe të jetë jo vetëm sikur vlerë e ruajtur në zemrat e njerëzve dhe në arkivet e Vatikanit ose në kujtimet, memorien e pleqve, por të jetë edhe një mundësi e dukshme e asaj trashëgimie dhe asaj pjese të identitetit të kombit tonë, sepse na nuk duhet harrojmë. Merita dhe dhurata e dhe respekt për gjithë që kanë dhënë sakrificë dhe kontribut për të rujtën rrënjët identitetin të kalumen edhe për të ndërtu të ardhmen. Por kisha katolike ka qenë në thesari ku është rujt identiteti ynë atëherë kur ka mund të zhduket. Edhe në fakt kjo është edhe e, këtë këtë gjë tregon në mënyrë të veçantë edhe shumë tregime dhe histori se si gjatë luftës shumë prej famullive të të Kosovës e, të udhëhequr prej meshtarëve katolikë të kësaj dioqeze u, u bën qendra të mbrojtjeve të civilëve pavarësisht besimit, pavarësisht prejardhjes, por pikërisht në kësaj në këtë besnikëri të kësaj tradite që që mbante. Por nëse nga njëra anë mbrenda Kosovës pa diskutim ekziston kjo vetëdije, siç e thatë edhe ju, këto katedrale që janë të ndërtuar në zemrat e njerëzve, nga ana tjetër është edhe një plagë siç është ajo e shpopullimit, fatkeqësisht e vehet re duke folur me shumë meshtarë, me shumë miq të mi në Kosovë, shumë prej të rinjve të Kosovës preferojnë e dëshirojnë që të ndërtojnë të ardhmen e tyre në vendet perëndimore ku kanë edhe edhe familjet. E, cila do të ishte një porosi apo një mesazh Monsignor Doda për gjithë ato të rinj që ndoshta kanë bërë një gjysmë planit për ta lanë Kosovën. Shife, jetojmë në realitetin e ri e nuk do të harrojmë që njeriu jo vetëm sot, po që në lashtësi dhe në fillesat e Homo sapiens, kur ka mrri të jetë njeri i arsyeshëm, tri gjana i don. Për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për vete, edhe për të siguruar një të ardhme më të mirë për fëmijët e vet. Dhe ku mund ta realizoj atë, atje synon me shku. Edhe e, tema e largimit është e dhimbshme, por nuk është një e keqe që na ka ndodhë neve, apo na ndodhë neve, por është një realitet në të cilën jet, kanë jetue para nesh, popujt e tjerë në Ballkan, dhe po jetojmë ne në kohën e sotme, sepse njerëzit lëvizin për të pasën mundësi më të mëdhaja dhe lypin hapësira ma të mëdhaja për të shpalosën edhe dhuntitë që ja ka dhënë Zoti, edhe mundësitë që ju nevojiten. Kështu që nuk duhet të rrimë duke vajtue, por duhet të përpiqemi të edukojmë shpirtin e njeriut tonë, mënyrë që mos të jetë i lëshum pas lakmisë, por të përqendrohet te vlerat. Unë kom pasën mundësinë, sepse unë jam biri një emigrantit, Kam dy motra murgesha në Austri, kam mund të lirisht edhe unë të jam meshtar në Austri, por kam dashtën të jam meshtar në popullin tim. Edhe jam shumë i lumtur që unë jam meshtar në popullin tim. E falenderoj Zotin për hirin që ma ka dhënë dhe kishën që më ka zgjedhë jo vetëm meshtar, po të jem edhe bari i kishës në Kosovë. Vërtet, një mesazh Shumë interesant dhe shumë domethënës. E, duke përfitu, monsinjor, që ju kam të pranishëm në këtë podcast, dëshiroj t'ju pyes edhe për një zhurmë që shpeshherë është kriju duke vendos informacionet fake ose falso, shpeshherë me një dukuri që është duke ndodhë vitet e fundit në Kosovë, ajo e pagëzimeve. A mund të na sqaroni Cili është roli i Kishës Katolike në Kosovë në këto pagëzime? Shife, roli i Kishës Katolike nuk është gjë tjetër përveç se ato që na i ka dhënë Nënë Krishti. Që të shkojmë në të katër anët e botës dhe të pagëzojmë të gjithë njerëzit në emën të Atit dhe të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Por këto pagëzime të cilat ndodhin në Kosovë nuk janë fryt i punës tonë. Këtë duhet ta dimë edhe ta ketë qartë secili, por është fryt i punës së etërve dhe sakrificës së gjeneratave në mrena kishës katolike për të rujtën ato që ne kemi sot qenien tonë shqiptare. Po edhe e, fryt i shumë ndërhyrjeve të vetë Zotit në jetën e njerëzve. Kështu që ata të cilët vijnë dhe afrohen, ne i pregadisim dhe i pagëzojmë, i përqafojmë me mall, sikur me dashurinë e babës që pret djalin planprishës. E përqafojmë me dashurinë e popullit shqiptar që prit Skënderbeun. E presim me dashurinë e nanës që ka pritën djalin të kthehet nga mërgimi. I përqafojmë pra me atë dashuri dhe i ndihmojmë që të rikthehen te feja e të parëve të vet. Sepse Nëse dikush kërkon të ulë shpirtin e tij, të ulë shpirtin, cungun e shpirtit vet, atëherë na jemi ata të cilët duhet ta ndihmojmë. Kurse sa i përket interpretimeve, sa i përket gjykimeve, paragjykimeve, unë aty nuk duhet të hyj, sepse ato janë pastaj të shumta, na kemi edhe shumë lëvizje sot, pastaj të cilat punojnë për të braktisur islamin ose për t'u kthye, por nuk janë pjesë e jona. Ne kemi vetëm një udhëzues, ai është Krishti, që t'i pagëzojmë të gjithë në emën të Atit dhe të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Pra edhe te shqiptarët është zgjue një vetëdije të ripërcaktimit shpirtnor. Sepse jo domosdoshmërisht dikush duhet të jetë musliman, sepse ashtu jetojnë familja e tij sot, as nuk duhet të jetë katolik, domosdoshmërisht pse sot i, familja e tij ka një trashëgimi, duhet të kalojmë te feja personale. E ne duhemi ta respektojmë lirinë, sepse nuk është më koha kur të tjerët do të vendosen se çfarë do besojmë. Por është koha kur ne do besojmë atë çfarë e, e ndjemi të nevojshëm, sepse feja nuk është gjë tjetër përveç se e të mbush boshllëkun mrena nesh, që ne mos të jemi qenie që mbushemi me çka do, por të jemi qenie të cilët din të mjellin burim dashurie, gëzimi dhe paqeje për vete dhe për gjithë njerëzit që na rrethojnë. Eksakt, Monsinjor, ju përdorët një koncept të jashtëzakonshëm, të jashtëzakonshëm siç është koncepti i lirisë. Koncepti i lirisë për cilin shqiptarët në Kosovë kanë vujt, kanë luftu e kanë qëndru e, përgjatë gjithë shekujve. E, gati në fund të kësaj bisede, sot në vitin 2025, një i ri shqiptar që jeton në Kosovë, pse duhet ta përqafojë lirinë e shpallun e të predikume prej kishës katolike. Sigurisht liria është një, por vizionin kristian të lirisë. Të shtë nëse ma bën atë pyetje, pse? Sepse mendojmë që është ma mirë. Sepse mendojmë që është e, kulmi i lirisë, përkryshmëria e paqes, gëzimi i plot i plot i zemrës, lumturia e tërësishme e jetës. Pra, pse duhet ta bëjë një shqiptar i Kosovës këtë gjë? Atëherë, patjetër nuk mund të themi që dikush mund të shkelë mbi shekujt e përvojës së krishtanë. Sepse mos harrojmë që të gjithë shqiptarët e kanë një përvojë paraislamike. Edhe unë preferoj që me muslimanët tanë të sotëm të flasim me përvojën paraislamike, pastaj të hymi në debat mbi përvojën islamike të popullit tonë dhe të gjejmë një gjuhë të përbashkët ku e, të themi se njëri apo tje, e vërteta e njërit apo tjetrit është përcaktim i lirisë. Ne nuk besojmë dhe nuk menojmë që Islami është shpëtimi. Por ne e pranojmë fenë e vëllezërve tanë sepse ata besojnë që na të shpëtojnë. Do duhej shumë kohë për me ezauru të gjitha ato biseda që janë në një tavolinë kur në mes janë shumë realitete të pasura siç është kombi, feja, liria, besimi edhe sigurisht nuk do të Nuk do të duhet, nuk do të mund ta ezauronim totalisht atë sikur të rrinim me orë e orë të tana. Në fund të këtij kësaj kësaj bisede, e, nga Shkodra, monsinjor që ju vetë, po edhe shumë e, bashkëvllezën tuj e kanë dasht, e, do doja prej tejet, si thojmë Shkodër, me zemër në dorë, një mesazh për gjithë katolikët shqiptarë, në Shqipni, në Kosovë, në trevat shqiptare dhe kudo që gjenden në diasporë. E çfarë porosi do të jepja nga Shkodra? Një përvojë të viteve të vështira të luftës në Kosovë. Që e kam dëgjue, se drejtpërdrejt s'kam pas mundësi ta përjetoj. Këtu në një nga hotelet e Shkodrës Kishin ardhë refugjatët prej Kosove. Unë atëherë isha këtu në Shqipëri. Në Shqipni, falni se kë. Isha këtu në... Edhe një familje shkodrane kishte organizue dasmën e vajzës vet në sallën e hotelit poshtë, por atë natë i kishte ardhë në lajmi një nane kosovare që i kishin vra tre djem. Edhe baba i vajzës thot a di çka bi nuk do të bajnë nuk do të bajmë muzikë. Sepse nëse nalt ka xham, si do bajmë ne dasëm poshtë. Sigurisht që e, i kishte ardhë lajmi nanës që i kishin vra djemt, po i kishte ardhë edhe lajmi që poshtë kanë nalë muzikën dasëm dhe e zbret poshtë dhe i thot moni bre ju keni gëzim e ne me gëzim ja plasmi zemrën shkjaut ta përdor këtë fjalë që ka përdor nana jo pse unë e përdori atë edhe këtë duhet ju dëshiroj nga Shkodra shqiptarëve të Kosovës që ta duan Shkodrën sepse është qendra e dëshmisë krishtenizmit tonë. Është djepi i kulturës tonë të krishtanë. Por sigurisht që edhe me këtë dashuri dhe në këtë mënyrë duhet të ju jap një porosi gjithë shkodranëve. Përqafoni edhe tregoni këtë dashuri që e tregonte ajo familje, kur në dasëm nuk, du, nuk duhej të kënohej kanga, sepse ne jemi vllezër, ne e kemi të njëjtin gjak e të njëjtin fat, të njëjtin shpirt dhe të njëjtën të ardhme. Vetëm dashnia shpëton botën. Me këto fjalë të Monsinjor Dodës, të cilin e falenderoj përzemërsisht, kam dëshirë të përshëndes gjithë shqiptarët, të gjithë ato që në këtë mramje do ta ndjekin këtë emision, edhe t'i uroj. Të gjithëve. Vetëm dashuri. Vetëm dashnia e pështon botën.